Kjo është gjendja e banesës së Skënderlikës në Sanxhak të Kurbinit pasi u sulmua me eksploziv. Skënderlika është babai i Lej Likës, i cili në dhjetor të vitit 2021 ekzekutoi me 7 plumba biznesmenin Rakip Roli. Ndërkohë, nipi i tij, Ilir Lika, ekzekutoi me armë zjarri në një hotel në Mamuras dy biznesmenët, Paulin Gjergji dhe Bujar Lika. Skënder Lika kishte vetëm pak ditë që kishte dalë nga qelia dhe ishte rikthyer në shtëpi. Shpërthimi u shënua në orët e para të mëngjesit, kur anëtarët e familjes ishin në gjumë. Fatmirësisht nuk pati të lënduar, por dëme materiale dhe tronditja ishte e madhe. Si të shihet nga pamjet, të gjitha xhamat e vilës trekatëshe u thyen, ndërsa dëmet të mëdha pësoi gjithë godina. Po ashtu nga shpërthimi fuqishëm u dëmtuan edhe banesat e fqinjve të Skënderlikës. Po unë për thonë se ka di po traj, zatë ka qenë duke të ura, gjoha e ka qenë shumë e smerëshme, e shumë e frikshme, se si këna, kam kutu e s'kam pëse për dojtë gjoha. Ku këllë visë këmë po venë, shumë thonë se atër metë, dhe e s'ka u morë vërë se s'ka nëllë në malë pas. Ka bëha shumë damë në shpinë tuj? Se që shumë një vetë, po ta shumë një vetë, domë me akullë salë, që zdo qatia prishme, tjile këto, muë shumë me, zdo gjoha ka prish. Se këna pas për kështu e balë për bolën, Dyshimet janë se sulmi me Tritol në banesën e ti lidhet me ngjarjet e rënda ku janë autor i biri dhe nipi, por nuk përjashtohen as pista të tjera. Ndërkohë, një granat shpërtheu në oborrin e një shtëpie të pabanuar në Bulgarec të Korçës. Disa familjarë tregojnë se pronari kishte konflikte me motrat për pronësinë e banesës, ndërsa nipi i pronarit mohon të ketë patur mosmarrveshje.